Dy partit opozitare në vend kanë kritikuar Albin Kurtin dhe qeverinë e tij se më shumë po merret me zgjedhjet në Shqipëri se sa me situatën e pandemisë në Kosovë. Lidhur me këtë, Partia Demokratike e Kosovës doli në konferencë për media, duke i vërthirje Kurtit të tërhiqet nga fushata zgjedhore në Shqipëri, teksa kryeministri u akuzua se s'ka bërë asgjë që të siguroj vaksina kundër COVID-19. E vetë një gjë që kryeministri ka ndërmuar deri me tash, ka qenë një urdhër për izolim për qytetarët e Kosovës, për deri sa ministrat dhe deputet e partisë së tij e kanë çuar këtë rrëthim dhe kanë dalë në Shqipëri për të bërë fushat. Ne po i bëjmë fjere pra që të tërheqet nga kjo fushat zgjedhore në Republikën e Shqipërisë, sepse për 20 ditë, me të nëru jetë 212 qytetarë, si rezultat i COVID-19 dhe mos me ndje përgjëtësi, me ikë përgjëtësis, vërtet është e papranueshme. Përveç Kurtit, Lidhja Demokratike e Kosovës kritikoi edhe ministrat e deputetët që vinë nga vetëvendosje. Kreu i kësaj partie, Lumir Abdigjiku, e ka quajtur papjekuri e papërgjegjësi marrjen me zgjedhje protesta në Shqipëri, në kohën kur sipas tij shumë qytetarë vdesin brenda dite në Kosovë. Përpjekja për të prekurit e familjet e tyre, për secilin tjetër që sot pret shpëtim, qof madje edhe si solidarizëm, është një shembull sjellje prej lideri, është leadership. Këtë punë, këtë shembull, këtë sjellje kjo qeveri nuk po e jep dot. Ajo i ka braktisur njerëzit e vet. Në vend të kësaj, në kulmin e krizës shëndetësore e ekonomike, pozita e zgjedhur për të prirë këtu ka zgjedhur të jetë opozit protestash e fushatash në tjetër shtet. Duket se 14 shkurti është kuptuar si fund e jo si fillim, por me këtë fillim të dobët shumë. Edhe muajt e mjaltit marrin fund, keni përgjegjësi, mbani përgjegjësi. Në anën tjetër, zyra e kryeministrit u është kundërpërgjigjur këtyre akuzave, duke thënë se qeveria është angazhuar për situatën me pandeminë dhe për këtë është diskutuar në mbledhjet e mbajtura dy ditët e fundit. Gjatë kësaj fundjave të shtunën dhe të dielën, kryeministri Kurti bashkë me anëtarët e kabinetit qeveritar kanë mbajtur mbledhje gjithditore për të diskutuar qëllimet strategjike, objektivat dhe masat e veprimit e secilën ministri. Aty patjetër që është diskutuar dhe pandemia dhe ballafaqimi me të përmes këndvështrimit të secilit sektor dhe secilës ministri. Qeveria ka ndërmarrë masa të reja kundër COVID-19 në përputhje me rekomandimet e IKSHPK-s dhe jemi ende në ditën e 6 të zbatimit të tyre. Ne duhet të presim ditëve në vazhdim efektin e këtyre masave të cilat synojnë reduktimin e rasteve të reja me virus. Pothuajse që 3 javë, Shqipëria është në fushat për zgjedhjet e përgjithshme që do të mbahen më 25 prill, ku në mesin e partive garuese është edhe lëvizja vetëvendosje me 3 kandidatë që garojnë si të pavarur. Gjatë dy ditëve të fundit, figurat e larta të lëvizjes vetëvendosje kanë qëndruar në Shqipëri ku kanë shprehur përkrahjen e tyre për 3 kandidatët që garojnë në këto zgjedhje.